Kompania shtetërore Albcontrol që menaxhon trafikun ajror po përballet me vështirësi likuiditeti për shkak se të ardhurat janë bllokuar në llogarinë e saj në Bruksel nga Eurocontrol. Në raportin e Albcontrol për vitin 2021, thuhet se nga aktiviteti i kompanisë mbi kalime dhe ulje ngritje, është arkëtuar e duhet të ishte në dispozicion të shoqërisë për të plotësuar detyrimet e programit shuma me vlerë neto 2.57 miliard lek, por këto të ardhura janë të bllokuara në llogarinë e saj në Bruksel, duke ndikuar në frekuencën normale të punës. Sipas bilancit të dorëzuar qendrën kombëtare të biznesit, të ardhurat totale të Albcontrol ishin 2.73 miliard lek në vitin 2021, me rritje 56% në raport me 2020-ën, kur për shkak të pandemisë kompania pezulloi fluturimet për disa muaj dhe i reduktoi ato për gjatë gjithë vitit. Në 2021, Albcontrol ju rikthye fitimeve që ishin 531 milion lek nga 551 milion lek humbje vitin e mëparshëm. Në raportin vjetor të Albcontrol nuk përmendet arsyeja e bllokimit të llogarive, por sipas medjave të huaja, çështja ka lidhje me konfliktin mes qeverisë shqiptare dhe investitorit italian Francesco Becchetti. Përballja e Shqipërisë me investitorin italian në qendrën ndërkombëtare për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve të investimeve përfundoi me një vendim në favor të tij, duke i akorduar një kompensim për 110 milion eurosh. Vendimi është i formës së prerë dhe investitori ka synuar mbledhjen e parave në llogari që shteti shqiptar ka jashtë kufive, një prej të cilave është llogaria e Albcontrol në Eurocontrol në Bruksel, ndërkohë që qeveria thekson se betejë ende nuk ka mbaruar. Zanafilla e përplasjes mes shtetit dhe investitorit nisi në qershor të vitit 2015, kur u bllokuan asetet e Francesco Becchettit. Bllokimi i këtyre aseteve çoi edhe në mbylljen e televizionit Agon Channel, pas të cilës u kap edhe thelbi çështjes që shkoi në arbitrazh.